Edhe këtë javë, Express Rose vjen me ekskluzivitetin nga showbizi vendor. Luana Vjolca vjen me shumë të pathëna nga jeta e saj. Nuk kalon mesazh pa të shkruajtur në fund dujet. Nga kush i erdhi letër dhe kush e befasoi me një video në Express Rose. Si ja ndryshoi vajza jetën e Linelit? A ka filluar të fitoj ai nga muzika dhe çka presim së shpejti nga reperi? Ganja 3 dekada të ëmbla në skenë. Çka po ndodh në jetën e saj private dhe ku ja dedikon suksesin? Viola Spiro, bukuroshja që na bëri ta dashurojmë futbollin, flet për thashëthemet për të dhe lidhjen e saj me sportin. A e kanë marrë pëlqyeshmërinë e publikut shqiptar Era dhe Dafina me projekte dedikuar tregut ndërkombëtar? Manjakët e modës, kritika për veshjen e artistëve tanë. Këto dhe shumë të tjera vetëm në Express Rose.